Jeni më lajmet shëndrore në Tribuna Channel, me ju sonte Arlinda Sejdiu. Mirëmbrëma të ndëruar shikues, jeni me edicionin e lajmeve qëndrore në Tribuna Channel. Fillimisht ju njohim me titujt kryesor. Vetëm 7 seanca parlamentare janë mbajtur në 4 muajt e fundit, faji ngarkohet qeveris. Kadri Veseli shpall kandidaturën për kryetar të PDK-s, zotocë do ta fuqizoj partinë. Kosova pret vlerësim pozitiv për liberalizimin e vizave, nuk dihet data as muaj se kur mund të ndodhë kjo gjë. Aktivitetet të shumta zhvillohen për ditën e tokës, nuk mungojnë as protestat. Vetëm 7 seanca janë mbajtur në 4 muajt e fundit. Për këtë mungesë të seancave, shefi i deputetëve të PDK-s Adem Grabovci fajson qeverinë e Kosovës, e cila sipas tij nuk ka dërguar projekt ligje për të shqyrtuar, mirëpo ndryshe mendojnë monitoruesit e kuvendit. Legjislatura e 5 e kuvendit e Kosovës nga shumë kush po cilësohet si ndër legjislaturat më të dobta të kuvendit e Kosovës. Kjo për faktin se kjo legjislaturë ka zhvilluar vetëm 7 seanca në 4 muaj të fundit. Madje njën nga këto seanca përfshihet edhe betimi i presidentit Thaçi. Kësisoj organi me i lartë legjislativ ka mbajtur 14 seanca më pak se në periudhën e njëjtë vitit e kaluar. Kjo performancë e kuvendit nga organizata KDI, e cila monitoron punën e institucionit më të lartë ligjvënës, po cilësohet si një performancë jashtëzakonisht e dobët, me një dinamik të ulët të miratimit të ligjeve në kuvend. Për krejt këtë mospun të kuvendit, shefi i grupit parlamentar të PDK-s Adem Grabovci ja vë fajin qeveris, e cila si pas ti nuk po dërgan materiale në kuvend për të shqyrtuar. Deri më tash nuk ka qenë shumë e nevojshme të ketë seanca, sepse nuk ka pasur ndonjë material për të shqyrtuar. Në momentin kur qeveria procedon materiale për të shqyrtuar, atëherë edhe kuvendi do të mblidhet. Unë pres që në javën e ardhshme në përputhje me materialin që kanë ardhur nga qeveria dhe institucionet për të shqyrtuar në parlament, do të ketë seancat gjatë javës. Ndërsa Albert Krasniqin nga Institutit Demokratik i Kosovës thotë se mosthirrja e seancave nuk ka të bëjë me mungesën e dërgimit të ligjeve nga ana e qeverisë, sepse deri më tani janë 30 projekt ligje në procedurë dhe kuvendi ka material të mjaftueshëm për të shqyrtuar. Po ne nuk mund të dimë shkaqet që qëndrojnë mrapa thirrjes së seancave, mosthirrjes së seancave plenare. Mirë, po besoj që kjo natyrisht shumë ka të bëjë me krizën politike në vend, vetë këto konfliktin brenda subjektet politike opozitare, por edhe me zgjedhjet e brendshme në PDK, kështu që ka një shpërndarje të fokusit të vetë deputetve dhe strukturave që udhëheqin me këtë institucion në partitë e tyre apo në ngjarje dhe zhvillime të tjera politike në vend. Krasniqi thotë se në 3 vitet e fundit, kuvendi i Kosovës nuk po arrin të funksionoj në mënyrë normale, dhe nga kjo si basti, më së shumë të i pësojnë qytetarët e vendit. Turqia do të përkra Kosovën në të gjitha fusha që janë në interesët të dyja vendeve, por jo vetëm kaq. Ky shtet do të vazhdoj të loboj në ato shtetet që nuk e ka njohur pavarësinë e Kosovës. Kështu ka thënë zëvendës kryeministri i Turqisë gjatë takimit që ka pasur me presidentin Hashim Thaçi dhe kryetarin e kuvendit, Kadri Veseli. Autoriteteve lokale, shoqërisë civile. Presidenti i Republikës së Kosovës Hashim Thaçi priti sot në takim zëvendës kryeministrin e Turqisë, Numan Kurtulmush. Zëvendës kryeministri turk konfirmoi përkrajen e Turqisë për shtetin e Kosovës me projekte konkrete, por edhe përmes lobimit nëpër shtetet dhe organizatat ndërkombëtare për njohjen dhe pranimin e shtetit të Kosovës. Duke konfirmuar mbështetjen e tij për komunitetin turk në Kosovë, presidenti Thaçi tha se Kosova është e të gjithë qytetarëve të saj dhe kjo është vlera dhe fuqia e Kosovës. Po ashtu gjatë ditës zëvendës kryeministri turk është takuar edhe me kryetarin e kuvendit Kadri Veseli. Veseli e njoftoi atë për zhvillimet në vendin ton, hapat e mëdhenj që ka bërë Kosova viteve të fundit, duke u shndëruar kështu në një faktor paqeje edhe stabiliteti në rajon dhe arritjet për integrime evropiane. Presidenti Hashim Thaçi sot e ka pritur në takim edhe ambasadorin britanik në Kosovë, Ruari O'Connell, me të cilin ai bisedoi për bashkëpunimin e mirë mes dy vendeve dhe për mundësitë e thellimit të këtij bashkëpunimi. Presidenti Thaçi theksoi se Kosova ka evituar zhytje në krizën politike dhe në ditët e fundit ka një sjellje konstruktive të gjitha palëve. Ambasadori O'Connell u shprej kënaqur që po krijohen rrethana që Kosova të paraqitet sa më pozitivisht në botë.
Presidenti sot ka takuar edhe avokatin e popullit Hilmi Jasharin, me të cilin kam biseduar për punën dhe të arriturat e këti institucionit të rëndësishëm. Presidenti tha që e mirëpriti finalizimin e raportit vjetor të avokatit të popullit, që do t'i dorëzohet kuvendit të Kosovës. Avokati i popullit Hilmi Jashari tregoi për të arriturat e deritanishme të ombuds personit, për sfidat me të cilat po përballet, por edhe për të gjeturat e dala nga puna e këti institucioni. Në takim u bisedua edhe për fuqizimin e institucioneve dhe agjencive të pavarura. Pas takimit me numrin 2 të qeverisë turke, Kadri Veseli ka shkuar në partid dhe aty e ka shpallur edhe zyrtarisht kandidaturën për kryetar të PDK-s. Veseli është zotuar se me zgjedhjen e tij në krye të kësaj partie, PDK do të fuqizohet edhe më shumë. Në këtë konferencë për media ai nuk ka harruar pa falënderuar kryetarin e deritashëm të kësaj partie, Hashim Thaçi. Kadri Veseli edhe zyrtarisht i ka hyrë garës për kryetar të Partisë Demokratike të Kosovës. Në një konferencë për media i ka shpallur kandidaturën për të marrë drejtimin e partisë më të madhe në vend. Për këtë vendim ai thot të jetë konsultuar me familjen e tij, kolegët, por edhe me përkrahës të PDK-s. Ai ka premtuar antarësisë së PDK-s fuqizim edhe më të madh të kësaj partie. Madje duke qenë në krye të PDK-s, ai thotë se do ta përmbush më së miri vokacionin e tij politik dhe do t'i shërbej më së miri Republikës së Kosovës. Veseli, i cili një herë është edhe kryetari kuvendit, nuk ka harruar për të falënderuar kryetarin e deritashëm të PDK-s Hashim Thaçi, për të cilin thotë se PDK do të jetë për herë mirënjohës. Pas një konsultimi me bashkëshorten time, familjen time, kolegët e mi, dhe pas pranimit të shumë mesajëve të përkrajes nga votusit e Partisë Demokratike të Kosovës, kam vendosur të kërkoj nga antarët e partisë besimin dhe mbështetjen për të marë përsipër përgjegjësin e udhëheqjes së Partisë Demokratike të Kosovës. Veseli ka përmendur shkurtimisht edhe disa prej pikave të programit të tij politik. Këto pika sipas tij bazohen në mbi 2 dekada të përvojës së tij politike dhe të luftës për lirinë dhe pavarësinë e vendit. Unë synoj jo vetëm të i ruaj sukseset e deritashme të Partisë Demokratike të Kosovës, por edhe të i shtoj ato. Ne kemi fituar 6 palë zgjidhje, lokale dhe nacionale. Dhe do të luftoj që ky rend i sukseseve të një pasnishme, të mos ndërpritet, por vetëm të pasurohet me fitore të reja në zgjedhjet lokale, cila do t'i kemi në nëntorin e 2017 dhe zgjedhjet nacionale të qershorit 2018. Unë do të vazhdoj politiken e partneritetit ndërkombëtar, veçanërisht me vendet që ishin gjithmonë pranë Kosovës. Kryetari në detyri PDK-s Kadri Veseli ka premtuar se do të punoj që PDK të jetë motori i ideve që kryojnë zhvillim ekonomik, që kryojnë vende pune, që e bëjnë Kosovën një vend më të mirë. Veseli nuk ka pranuar asë një pyetje nga gazetarët. Konventa e PDK-s në të cilën pritë të zgjidhet kryetari i ri i partisë, pritë të mbahet më 7 maj. Kjo parti që prej themelimit ishte drejtuar nga Hashim Thaçi, mirë po zgjidhja e tij si president i vendit, bëri që ai të braktisë drejtimin e kësaj partie. Ministri i Integrimit Evropian Bekim Çollaku është i bindur se Komisioni Evropian shumë shpejt do të dalë me një vlerësim pozitiv për liberalizimin e vizave. Këto komente ai bëri pas një takimi që kishte me homologët e tij francez dhe gjerman. Ministri i Integrimit Evropian Bekim Çollaku është i bindur se Komisioni Evropian shumë shpejt do të dalë me një vlerësim pozitiv për liberalizimin e vizave. Këtë bindje ai e ka shpërfaqur pas një takimi që ka zhvilluar me homologët e tij gjerman dhe francez. Vendi ynd gjendet në një moment të rëndësishëm të agjendës së integrimit evropian, sepse tani mesaja ka hyrë në fuqi dhe ka filluar zbatimi i saj. Dhe normalisht jemi edhe në përfundim të procesit të liberalizimit të viza për qytetarët e Republikës së Kosovës. Ministri gjerman i Shtetit për Evropë Michael Roth tha se Bashkimi Evropian nuk është i plot pa Kosovën, derisa ka përshëndetur punën e ekzekutivit në drejtim të përmbushjes së kritereve të parashtruara. Ai si breng përmendi përdorimin e gazit lotësjellës të përdorur nga opozita në parlament, por edhe në inaugurimin e presidentit. Bashkimi Evropian nuk do të jetë i plot pa Kosovën.
Pjesëmarrja e Kosovës e barabart me fqinjet në nizma rajonale të regon qartë për interesimin ton për këtë gjë. Ne kemi një brengë se gazi lotësjellës që është përdorur në inaugurimin e presidentit dhe në parlament. Dhuna nuk është mas legjitime për arritjen e qëllimeve politike. Edhe ministri evropian i Francës Harlem Deshir tha se Kosova ka bërë progres të dukshëm sa i përket të ardhmës së saj drejt BE-s. Ai tha se ka ende shumë për të bërë dhe se reformat janë shumë të rëndësishme. Franca dhe Gjermania janë mbështetëse evropiane për Kosovën, por mund të them që Kosova ka ecur përpara, por që ka ende shumë punë për të bërë. Por reformat në Kosovë janë mjaft të rëndësishme drejt perspektivës evropiane. Jam shumë i lumtur për marrëveshjen e mesas dhe jemi duke pritur nga Komisioni Evropian për një propozim pozitiv për liberalizimin e vizave. Ministri Gjerman përmendi edhe krizën e emigranteve për të cilën tha se fal bashkëpunimit me qeverit është arritur të zvoglohet numri i azil kërkuesve, pasi siç tha ai në shtator të vitit të kaluar, 43% e emigranteve në Gjermani kanë qenë nga Ballkani Perëndimor. Misioni i OSBE-s në Kosovë të dielën do të ndërmarrë një operacion të grumbullimit të votave për të mundësuar personave me të drejtë vote në Kosovë qasi në zgjedhjet parlamentare të Serbisë. OSBE-i nëpërmjet një komunikate ka sqaruar se në këtë ditë do të hap 5 qendra medik për kacën e për Kosovë dhe stafi i OSBE-s do të jetë prezent në secilën prej tyre. Ky angazhim i OSBE-s bazohet në modelet e operacioneve të mëhershme në veçanti ato të vitit 2014. OSBE-i do të jetë bartës i operacionit në Kosovë duke përfshirë edhe ruajtjen e materialit të ndjeshëm që do të përdoret në këtë proces, thuhet në komunikat. Pas përfundimit të procesit, OSBE-i do t'i bartë votat e grumbulluara në Rashk dhe Vrajnë dhe do t'ja dërzoj ato Komisionit Qendror të Serbisë për numrim e procedurat të mëtutjeshme. Ndërko, Prishtina ka mbledhur publicist nga Ballkani për të diskutuar rreth mundësive të bashkëpunimit më të thellë në çështje të ndryshme. Sipas tyre, bashkësia ndërkombëtare po përdor standarde të dyfishta ka shikti rajoni. Ballkanasit flasin për mundësinë e bashkëpunimit më të shpeshtë në shumë fusha. Intelektual nga Prishtina, Shkupi e Beogradi kanë folur për perceptimet e tyre për këtë çështje dhe për mundësinë e përmirësimit të situatës aktuale, e cila u vlerësua si e mangët. Shkrimtari Kim Mehmeti thot se ballkanasit e kanë kompleksin për t'u pëlqyer nga të tjerët. Ne andaj nuk ndërtuam edhe shtet që na pëlqen neve, por ne ndërtojmë shtet që do pëlqejë të tjerëve. Ndo njerë duke unisër edhe nga fqinë, që do ndërtojmë Kosovë që a do e pëlqejë Serbia apo jo, apo do të na shkojnë do kundë në spionojë, do thotë Kosova nuk është shteti i mirë. Milena Bogovac, shkrimtare dhe dramaturge nga Beogradi, duke folur për Ballkanin, thotë se është bërë detyrë teatrit që të merret me të vërtetën. Do të ishte mirë që të kishim rast të bashkëpunojmë në projekte multietnike ballkanike. Publicisti Shkëlzen Gashi thot se kur flitet për multietnicitetin, zakonisht mendohet Kosova, por Serbia është më multietnike. Duke folur për situatën në Ballkan, ai thot se bashkësia ndërkombëtare përdor kritere të dyfishta karshi këtij rajoni. Nuk ka asnjë vend Ballkan, nuk ka asnjë vend në Evropë, sikur ku minoriteti etnik ka drejta ashtu çfarë i ka minoriteti serb në Kosovë, ku ndonëse 5, 6 ose 7%, ata kanë drejt me përdor kurikulat ose plan programet mësimore të Serbisë. E gjithë këto diskutime janë bërë në Prishtinë, në një tryezë të organizuar nga Forumi ZDEV, Fondacioni për Shoqëri të Hapur dhe magazina javore Vreme me temë pikë takimi, çfarë është Ballkani, çfarë flitet për të si dhe çfarë mund të jetë Ballkani. Qeveria Kosovës është duke anashkaluar dhe duke bllokuar komunën e Gjakovës për ndërmarrjet shoqërore në mënyrë që disa nga hapësirat e këtyre ndërmarrjeve të kthehen në park industrial. Kështu ka thënë emisionin Eurotribuna në Tribuna Channel kryetaria kësaj komune Mimoza Kusari Lila. Ajo ka folur edhe për borxhet që kanë trashëguar si komunë nga qeverisja e kaluar, si dhe për lëndët e dërguara në prokurori për AAK-n. Kryetaria komunës së Gjakovës, Mimoza Kusari Lila, ka deklaruar në emisionin Eurotribuna se qeveria e Kosovës dhe Agjencia Kosovare e Privatizimit janë duke penguar në marrjen me qirat tri hapësirave të ndërmarrjeve shoqërore me qëllim që ato të kthehen në park industrial. Ajo ka thënë se që nga gushti vitit të kaluar, ka një vendim nga AKP-ja me të cilin autorizohet menaxhmenti që të fillohet me negociatat për draftimin e kontratës për marrje me qira ato hapësira.
Nga qeveria e Kosovës, nga struktura kalume, nga kjo strukturë, prej ish presidentes, krye parlamentarit tashëm, krye ministrit tashëm, ministrave, gjithna kanë premtu për krahje. Sot kemi pas ngjecje serioze e dini me bordin AKP-s, probleme në kuvend, konstituim, blokim. Tash bordi është, tash i ka muaj i tretë është që bordi vetëm ka pas mbledhje të vazhdueshme dhe që vendimi i Gjakovës nuk po trajtohet. Apo, mësuj duket keni sabotazh? Unë nuk e di si quhet ndryshe, bllokat definitivisht kemi, a bëhet për qëllim sabotimit, a është neglizhenca, apo është që nuk i duket e rëndësishme kjo punë për komunën e Gjakovës, unë nuk e di. Kusari Lila ka folur edhe për borxhet që ka trashëguar nga qeverisja e kaluar, duke thënë se kanë trashëguar mbi 6 milion euro borxhe. Ajo ka deklaruar se deri më tani kanë arritur të paguajnë rreth 5 milion të tilla. Kom trashëguar një borxh 6 milion euro, për cilave gati 5 milion euro janë pagu dhe tash kanë mbet afërsisht edhe 1 pik diçka milion tash sakt përmendsh, domethënë varet se çdo muaj paguën borxhe. Faktura cilat kanë lënë pa paguar apo projekte. Faktura pa pagu, jo, faktura të projekteve të cilat ne shpesh herë na ka ndodhur që komunën e Gjakovës për ata që kemi dallim konceptual në zhvillim ose në qasje zhvillimore që na kanë lënë ka raste komunën e Gjakovës ndoshta me 200 ose 300 euro në llogari kur kemi pas urdhrat ekzekutum përmes përmbaruzve dhe janë tërheq mjetet. Domethënë unë mbaj mend një situatë ku më ka ardhur drejtori financave dhe ka thonë në llogarinë e komunës Gjakovës kanë mbetë domethënë efektive në një lind të projekteve 800 euro. Sa i përket projekteve nga qeverisja e kaluar, ajo ka thënë se ka pasur keq menaxhim dhe se për këtë kanë dërguar edhe lënë në prokurori. Intervistën e plot me kryetaren e komunës së Gjakovës, Mimoza Kusari Lila, mund të ndiqni nga ora 20:45, ndërsa ne vazhdojmë me informacionet të tjera. Qeveria Kosovës ka organizuar sot një tryezë diskutime me rastin e 22 prillit, ditës së komunitetit turk të Kosovës. Kryeministri Mustafa ka deklaruar se ky komunitet dhe kontributi i tyre tregojnë më së miri se Kosova është shtet multietnik dhe evropian. Shënimi i festës së komunitetit turk nuk është vetëm festë e turqëve, por e të gjithë Kosovës dhe përkushtimi i këtij komuniteti për ndërtimin e institucioneve tregon vlerat multietnike të Kosovës. Kështu shprehur kryeminist i vendit Isa Mustafa në tryezën organizuar për ditën e komunitetit turk. Nuk është vetëm festë e komunitetit turk, por është festë e gjithë neve në Kosovë. Duke shënuar këtë festë, ne respektojmë traditën dhe historinë e mirë të Kosovës, dhe njëkohësisht respektojmë edhe diversitetin kulturor, fetar dhe etnik të shtetit tonë. Ministri i Qeverisë së Kosovës e që vjen nga ky komunitet, Mahir Jagjillar, ka deklaruar se ata festojnë ditën e tyre dhe atë të pavarësisë së Kosovës, nga se pa pavarësinë e Kosovës nuk do të ishin as ata. Kjo është kremtimi 8 me radhë. Kremtojmë dhe festojmë ditën e komunitetit turk, por njëkohësisht festojmë edhe pavarësinë e Kosovës, sepse pa pavarësinë e Kosovës nuk do të kishim çka të festojmë. E Ivan Tomić nga zyra për komunitete ka folur për punën e kësaj zyre për të gjitha komunitetet në Kosovë. Ne si zyrë jemi munduar dhe punojmë vazhdimisht që me programet dhe projektet tona të barazpeshojmë të gjitha komunitetet njësoj. Komuniteti turk është shembull për integrimin e tyre dhe pjesëmarrjen e kontributin në institucionet shtetërore të Kosovës. Rëndësinë e bashkëpunimit me komunitetin turk e kanë vlerësuar edhe pjesëmarrës të tjerë të kësaj tryeze. Në kuadër të lansimit të programit të qeverisë turke viti 2016, viti Kosovës, i cili u bësot në mesditë, zëvendës kryeministri kulturës, rinis dhe sportit Recep Hoti ka pritur një delegacion të zyres së kryeministrisë Turqisë për turqit jashtëtetit dhe komunitetet farefisnore UTB, të kryesuar nga presidenti Kudret Bilbil. Zëvendës ministri Hoti vlerësoi lart gatishmërinë e qeverisë Republikës së Turqisë për të investuar në Kosovë në fushën e kulturës dhe fusha tjera të përfshira në program. A i shprehu gatishmërinë e qeverisë së Kosovës për të bashkëpunuar në projekte kulturore dhe në fusha tjera që mbulon Ministria Kulturës e që parashien në programin investues të qeverisë turke. Ndërkaq, Kudret Bilbil falenderoj zëvendës ministrin për pritjen dhe bashkëpunimin duke shpalosur disa nga pikat kryesore të programit dhe mundësit për të ndërtuar ura bashkëpunimi mes qeverisë së Turqisë dhe qeverisë së Kosovës në përmjet projekteve dhe nismave konkrete.
është shënuar dita ndërkombëtare tokës, për ndër të kësaj dite janë zhvilluar shumë aktivitete në për kryeqendër, janë ndërmarë aksione pastrimi, por edhe janë zhvilluar debate. Nxënësit e shkollave nëndvjeqare të Prishtinës, mbështetur nga organizata Green Art Center, kanë zhvilluar aktivitete në duaj e tokën sot e përgjithmonë. Është shënuar dita ndërkombëtare e tokës. Përndër të kësaj dite, nxënësit e shkollave nëndvjeqare të Prishtinës, mbështetur nga organizata Green Art Center, kanë zhvilluar aktivitetin duaj e tokën sot e përgjithmonë. Lorik Muçaj nga organizata Green Art Center tha se aktivitetet janë mbajtur me qëllim që të ngacmojnë vetdijen dhe sjelljen e qytetarëve për mbrojtjen e mjedisit. Ne si GAC, bashkarisht me klubet e gjelbrat, shkollave fillore të Prishtinës, Gjelanit, Mitrovicës dhe shumë qyteteve tjera, në sheshet e qyteteve kemi ndërmarë nisma simbolike me qëllim që t'i rikujtojmë qytetarët sa e rëndësishme është të kujdesimi për tokën. Pjesëmarrës në këto aktivitete ishte edhe shkolla fillore Gjergjfishta. Ryva Hoxha, mësimdhënëse në këtë shkollë, tha se institucionet duhet të punojnë më shumë në aspektin e mbrojtjes dhe gjelbrimit të ambientit. Edhe vizatimet janë pjesë aktivitetit, ku nxënësit e shprehin mrendinë e tyre e qesin në letër, në vizatim. Nxënësit e shkollës Gjergjfishta kishin vendosur që përndër të kësaj dite të bënin një vizatim, i cili sipas tyre shpreh ndikimin që mund të ketë njeriu në mbrojtjen e ambientit. Shënimi i ditës së tokës është pasuar dhe me një varg aktivitetesh gjatë tërë ditës. Me rastin e ditës ndërkombëtare të tokës, Ministria për Forcën e Sigurisë së Kosovës dhe FSK-ja organizuan aktivitete të ndryshme në pastrimin e ambientit dhe mbjelljen e drurëve dekorativ dhe luleve në hapësirat e ministrisë dhe kazermave të FSK-s dhe në disa ambiente publike. Aktiviteti kryesor u mbajt në ambientet e ministrisë dhe kazermën Adem Jashari në Prishtinë. Zëvendës ministri Fadil Gashi tha se aksioni për pastrimin e ambientit të mos jetë vetëm një ditë, por çdo ditë i kushtojmë kujdes mjedisit dhe ambientit ku jetojmë. Aksionit për pastrimin dhe mbjelljen e fidanëve ju bashkuan edhe pjesëtarët e ekipit këshillues dhe ekipit ndërlidhës të NATO-s për FSK-n. Por në ditën ndërkombëtare të tokës nuk pati vetëm aktivitete promovuese. Pikrisht në këtë ditë banorët e komunës së Obiliqit protestuan kundër ndotjes së ajrit nga ana e termocentraleve të cilat operojnë atë pjesë. Ata u bëjnë thirrje qeverisë dhe organeve përkatëse që t'u dalin në ndihmë pasi sipas tyre janë me qindra njerëz me probleme të mëdha shëndetësore për shkak të cilësisë së dobët të ajrit në atë zonë. Vetëm në 5 vitet e fundit në komunën e Obiliqit janë diagnostifikuar 104 persona me kancer dhe mbi 200 të tjerë kanë probleme kardiovaskulare. Kjo komunë zëvendin e parë në rajon për cilësin më të dobët të ajrit. Agim Kuleta ishtë deputeti kuvendit të Kosovës nga komuna e Obiliqit. Tha se kjo komunë përbën zonën më të ndotur në teritorin e Kosovës. Si pas ti, qeveria e vendit nuk po bën asgjë për mirëqenjen dhe shëndetin e qytetarve të Obiliqit. Si energjia elektrike, shfrytëzimi pasurisë nëntokësore dhe vjelja e mbi 20 milion euroave çdo vit. Ndërsa vetëm një gjë që përfiton komuna juaj në këtë rast është ndotja. Për njerëzit e papërgjegjshëm, kjo situatë nuk përvën problem. Ndërsa kryetari komunës e Obiliqit Gjafer Gashi tha se është për të ardhur keq, se si komuna e Obiliqit është duke u dëmtuar në shumë aspekte. Sipas tij në këtë komunë ka shumë njerëz të kualifikuar profesionalisht që bridhin rrugëve dhe menaxhimin e korporatave, po e bëjnë persona nga komuna të tjera. Derisa në komunën tonë kemë inxhinier të elektros, të maçinerisë, të dzehtaris, besa kem edhe magjistra të cilët bredhin rrugve për të kërku një vend pune e i delrem Arbend Gjukës për Dugazinit me orë dhe me menaxhu kekon. Qytetarët e komunës Obiliqit kanë paralajmëruar se nëse qeveria e Kosovës nuk i përgjigjet kërkesave të tyre, ata do të vazhdojnë me protesta. I ashtu quajtur drejtor për Kosovën në qeverinë e Serbisë Marko Gjurish ka thënë se Beogradi zyrtar aktgjykimi ndaj liderit iniciative qytetare Oliver Ivanović e shes si proces politik, prandaj do të kërkojnë nga komuniteti ndërkombëtar që ai të lirohet më njëherë deri në një vendim të ri.
Në një konferencë për shtyp, Gjurić ka thënë se për muaj të tërë Ivanoviçi ka qëndruar prapa grilave në kushte që asnjë pafajshëm nuk duhet të qëndrojë, raportojnë mediat serbe. Çfarë i ka ndodhur Ivanoviçit mund t'i ndodhë çdo njerit në Kosovë dhe Metohi dhe kjo është arsyeja pse ne duhet të qëndrojmë të bashkuar në mbrojtjen e tij, ka thënë ai. Ivanoviç është dënuar me 9 vjet burg për krime të luftës të kryera në Mitrovicë gjatë vitit 1999. Avokati Nebojša Vlajić ka thënë se është duke përgatitur ankesën për gjykatën e apelit për të kundërshtuar vendimin e gjykatës themelore. Për shënimin e ditës botërore të librit, shumë shtëpi botuese prezantuan botimet e tyre në sheshin Zahir Pajaziti në Prishtinë. Nuk munguan edhe aktivitetet e nxënësve nga shkollat e ndryshme. I gjithë organizimi ishte bërë nga organizata Art Polajs në bashkëpunim me zyrën e Bashkimit Evropian në Prishtinë. Për shënimin e ditës botërore të librit, shumë shtëpi botuese prezantuan botimet e tyre në sheshin Zahir Pajaziti në Prishtinë. Po ashtu, nuk munguan edhe aktivitetet e nxënësve nga shkollat e ndryshme. Dhe i gjithë ky organizim ishte bërë nga organizata Art Polis në bashkëpunim me zyrën e Bashkimit Evropian në Kosovë. Me këtë rast, Zana Hoxha Krasniqi, nga organizata Art Polis, tha se edhe këtë vit nuk ka pasur përkrahje institucionale. Edhe këtë vit kemi arritur të organizojmë një numër të madh të aktiviteteve të cilat përfshin shkollat të ndryshme, komunën e Prishtinës, bibliotekën Ivzi Sulejmani, shtëpit botuese, libraritë e kryeqytetit, artist, aktivist, pra një numër të madh të njerëzve të cilët e festojnë librin. Përveç rafteve të mbushura me libra, nxënësit nga shkollat të ndryshme të kryeqytetit, të veshur me rroba të personazheve të pëlqyera nga përrallat, recituan poezi për të festuar ditën e librit. Remzie Berisha, mësimdhënëse në shkollën Naim Frashëri, tha se aktivitetet e sotme janë një mesazh për gjithë opinionin për të treguar rëndësinë që ka libri. Aktivitetet cilat i kemi përgatitë në bashkëpunim me organizatën janë tri llojeve. Nxënësit kanë pas të shkruajnë furin barxhe vet për ditën botërore të librit, ndonjë tregim ose ndonjë prallë cilën kanë me performuesat këtu para sheshit. Dhe për shënimin e kësaj date, edhe biblioteka e qytetit është përgjigjur kësaj feste të librit, ku do të bëjë regjistrimin falas për të gjithë qytetarët e interesuar. Në vazhdim djekim lajmet ndërkombëtare të përfshira në blok. Numri i migrantëve që arrin në Greqi nga Turqia ka nisur të rritet përsëri, ka bërë të ditur organizata ndërkombëtare për migrim. Sipas shifrave të publikuara të premten, në rreth 150 njerëz në ditë kanë arritur në 3 ditët e fundit. Kjo ndodhi edhe përkundër marrëveshjes midis Turqisë dhe Bashkimit Evropian, e cila ka hyrë në fuqi muajin e kaluar dhe synon të zvogloj fluksin e migrantëve. Anijet e NATO-s në detin e gjenjë nga rrugët kryesore për migrantët që kalojnë nga Turqia në ishujt grek kanë ndihmuar të ndalojnë kontrabanduesit e njerëzve. NATO është duke punuar më afër se kur me Bashkimin Evropian, ka thënë shefi i NATO-s Jens Stoltenberg gjatë një konference të përbashkët me kryeministrin grek Alexis Tsipras në Athinë. Vitin e kaluar mbi 1 milion migrantë, shumica të ikur nga lufta dhe varfëria në Lindjen e Mesme, kanë hyrë në Evropë. Kryeministri i Izraelit Benjamin Netanyahu ka takuar në Moskë presidentin rus Vladimir Putin, me të cilin ka biseduar për koordinimin midis ushtrive të tyre në Siri. Netanyahu ka shprehur shqetësimin se armët të sofistikuara nga Siria mund të përfundojnë në duart e grupit militant Hezbollah, i cili sikurse Rusia është aleat i afërt i qeverisë siriane. Netanyahu ka thënë se Izraeli druan përhapje në një tjetër fronti të terrorit, në lartësin Golan, nëse Hezbollahu siguron armë të tila nga Siria. Izraeli ka aneksuar Golanin nga Siria në vitin 1981. Netanyahu në fillim të takimit me Putinin ka thënë se Golani është vija e kuqe e cila duhet të mbetet pjesë e Izraelit. Presidenti i Meksikës Enrique Peña Nieto ka propozuar legalizimin e marihuanës për qëllime mjekësore dhe lehtësimin e kufizimeve për përdorim personal të drogës. Propozimi përfshin rritjen e sasisë që mund të bartin përdoruesit nga 5 gram sa është aktualisht në 28 gram.
Pena Nieto ka thënë se do ta dërgoj propozimin në Kongres. 10 mijëra njerëz janë vrarë nga dhuna që lidhet me drogën në Meksik në vitet e fundit. Ne Meksikanët e dim shumë mirë gamën dhe defektet e politikave ndaluese dhe të ndëshkimit, si dhe të ashtu quajturën luftë kundër drogës që ka mbizotruar për 40 vjet, ka thënë Pena Nieto. Vendi ynë ka vuajtur si pak vendet të tjera, efektet e këqija të krimit të organizuar të lidhura me trafikun e drogës ka shtuar ai. Kemi arritur në fund të këtij edicioni informativ. Për më shumë informacione, vizitojni faqen gazetatribuna.com. Ju faleminderit për vëmendjen. Bashkë miru pafshim.